Sot me një ceremoni rasti u bënë në shkrimi projektit implementimi i sistemi dual të arsimit në Kosovë, ndërmjet të shoqatës ESNAF dhe Fondacionit Besa, ku si pas kryetarit të shoqatës ESNAF Varis Gjilani, kjo marveshje ka një rëndësi të veçanë si për të rinjet, ashtu edhe për bizneset, ku dhe të rinjet mund të marin përvoja praktike dhe teorike. Pra, me këtë marveshje që do të nënshkruajmë sot, synojmë të gjejmë një zgjidhje për këtë problem dhe me iniciativën e Fondacionit Besa në krye me zotëri Ilir Seferin, të cilit jam falënderues, edhe ne edhe ESNAF-i do të merë përgjegjësinë dhe do të bashkojmë fuqinë ESNAF-i me Besën për të realizuar këtë projekt që do të përfitojnë bizneset, po ashtu edhe rinia jonë që është në Kosovë. Pra, si që din ju edhe ESNAF-i në këtë drejtim ka kogja një përvoj ofër 20 vjetë, ku kemi pasur me qindra të ri që kemi dërgu në Republikën e Turqisë për aftësime profesionale, por si thash edhe më herët, do t'i bashkojmë fuqit me përvojën ton, me përvojën e Besës, sistemin dual të arsimit do të implementojmë në Republikën ton. Pra, me këtë sistem, të rinjtë mbi moshën 16 vjetë, do të kenë mundësin të marin trajnime teorike, po ashtu edhe praktike në sektorët që zgjedhin vetë, si dhe të praktikojnë në punë dhe të kenë mundësi të marrin paga. Derisa Ilir Seferi foli për projektin që do të implementohet në Kosovë, ky projekt dhe ky trajnim do të kryhet nga ata të rinjtë të Kosovës dhe kjo marrëveshje ka shumë të mira për arsye se tregon tregun e punës të cilën e sillim në Kosovë që të rinjtë të motivohen për të ardhmen. Prej ditës së parë djeshit jeni edhe në task force-n që është krijuar nga kryeministri i Kosovës, sepse qëllimi është që të gjithë edhe qeveria edhe ndërmarrësit të flasin të njëjtën frekuencë në mënyrë që të rinjët tani duke mësuar një profesion ata edhe të paguhen në mënyrë mujore siç edhe paguhen bajer. Investimi më i mirë që mund të bëhet është në rresuret humane. Deri tani shumica e të rinjëve janë orientuar për me dalë jashtë Kosovë. Mirë po, jashtë Kosovë sepse trajneret ose instruktoret kanë qenë të licencuar në për Gjermani dhe këta kanë dorësht me mësu profesionin atje në Gjermani. Ta shë do të bëjmë një tjetër, dhe më thonë, ne do të sjellim trajneret ose instruktoret e Fundacionit Besa, të cilet bashkarisht me juve, do të përpunojmë ato skills që tua japim të rinjëve, këtu në Kosovë dhe ju t'i qojmë jashtë shteti. Qëllimi është që ata të motivohen, të qëndrojnë këtu, të jenë në dispozicion të tregut këtu, dhe ata pastaj të mishrohen me kompanit e juve edhe me tregun këtu në Kosovë. Uroj që të bashkëpunojmë edhe në kodet e task forces, sepse një bashkëpunim i ndërsjell, sjell edhe të mirat e tjera, ne do të zotohemi me këtë marveshje se ne do të japim në dispozicion edhe tregun ku operojmë ne në Gjermani dhe ju për neve natyrisht të në Kosovë. Por qëllimi kryesor është që të rinjë të motivohen dhe të qëndrojnë Kosovë. Pas në nënshkrimit të kësaj marrëveshje, u tha se bashkëpunimi ndërsjell të ndërmjet shoqatës ESNAF dhe Fondacionit Besa do të vazhdoj me qëllim që të rinjë të jenë përfitues.